ستلوت مي الله سبسة أديم سأ الله عز وجل كومن سي برجدجة تك أي تشفت يا شندران تثات بوه دايو من يال بوهت الله عز وجل قرآن فمنارثت إذا أراد شيئا أي يقول له كن سيكون نسأ الله عز وجل دشران دشكا إثات أصيب بوه دايو من يال بوهت جدانيري كون أبوي پر زوتنتي جدانيري كون أبوي پر دشكا شتا أري نكت بوت apo ka nevoj edhe për botën tjetër, për xhenetet e tina. Nëse jeni nga ata të cilët ke nevoj që Allah të furnizoj më thmi, lutë Allahum, se kështu e lutëshin për pejgamberët. E gjejmë se disa nga pejgamberët duke thënë, Rabbi, la të dhërni fardën, wa ente khairul varithin, Zoti jem, mos me le vetë, sepse ti je ai që jep të gjithë. Pra, Allah Azza wa Jalla, ka mundësi të na jep. Nëse jenë nga ta të cilët nuk je pasuri, lutë Allahun sëpse ndonën e tina, jenë depot e të mirave, depot e qjellit dhe tokës. Nëse krejtë rëbë, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, bashkohen dhe lutën se cilë, qka të kujtohet, lutën se cilë nga ta, qka të kujtohet, ju kujtohet mendjet e tyre, Allahu azza wa jalla, ka mundësimi avdhon, dhe nuk ju pakohet prej pasuris tina, sa a pakohet një gjilpër nëse futët në oqan, apo kuat ujë ti padyshim se jo. Nëse jeni nga ata të cilët jeni nga kërkuesit e ditorisë, lutë Allahun ta shtoj dijen. Thuaj Rabbi zidni ilme, kështu na mëson Allahu nëpërmjet Kur'anit famnat. Zoti jam më shto ditorin. Dhe nëse je dhe nëse je dhe nëse je kjo zgjatë të shumë. Andaj në çdo gjendje që je, lutë Zotin tënd. Allahu azza wa jalla na ka premtuar në Kur'anin famnat se do të na përgjigjet. Dhe kush flet më mirë se Allahu, dhe kush është më i drejtë se Allahu në fjalë, pa dyshim se askush. Allahu azza wa jalla thot: "Qul idallaha aw idurrahman." Thuaj lutë Allahun ose lutë Rahmanin, pra lutni me këta emra. Pa dyshim në një vend tjetër thot Allahu: "Lutnum se estajib lekum që t'ju përgjigjna juve." Pastaj thot: "Fa inni qarib, un jam afër jush, ujibu da'watu da'a idha da'ani." Ju përgjigjni lutjet kur të më lutet. Po qëka së ndronë probleme, pëse nuk përna u përgjigjet, Allah Azza wa Jalla. Mund të jemi nga ata të cilit e lutëm Allahën në diso gjëra dhe i nuk na u përgjigjet. Që ku së ndronë probleme? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që transmeton Ebu Hurejra e që gjinde të Sunenit i Tirmidhiut të thët, lutëm Allahën me bindje se Allahën do t'ju përgjigjet. Nëse nuk lutëmi me bindje se Allahën ka mundësi më na u përgjigjë në lutje tona, pa dëshim se nuk do të na përgjigjet. Ose lutëm me bindje, po nuk na përgjigjet ku qëndron probleme. Disa dietarë tregojnë dhe thonë, nëse ushqimi dhe pija jonë haram është, Allah azza wa jalla nuk na përgjigjet. Sepse i dërguari sallallahu alajhi wasallam tregon për një njeri të mbushur me plohër, për një njeri i plohërosur në rrugë, duke thënë, Zot më përgjigj lutjen, ndërsa Allahu thot: "Wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, fa kayfa yustajabu li dhalik?" Ushqimi i tij është haram, pija e tij është haram, veshja e tij është haram, si më përgjigjet të tillët? Ndoshta Allahu Azza wa Jalla nuk të përgjigjet edhe nëse lutesh me bindje, edhe nëse je nga të devotshmit dhe të ruan këtë duan ditën e gjykimit, na ditë që ki nevoj edhe për një ruku, ke nevoj të shtohet edhe një sejde, Allahu do të përgjigjet. So që është orë në hadithe, kur robit ju të jepet aja nga emira Allahut prej doave që nuk ju kanë përgjigjë në dunja, thët, o zëtë, sikur të mësë më kishe përgjigjë asë një lutje që të maruje këtë shpërblim ditën e gjikimit. Andaj vlojnë dëruar, motër e respektuar për dore këtë armë, sepse kjo është orma më e fortë që kemi në dorë.